nuk shon ndryshime. Edhe pse një me unë të poki sion, këtë instrumenta kur dhe një ne këm diqen. Gënë nëse menon që nuk ka po se këm diqen. Zbon kur gjës dryshon kalendore dhe një dit. Po shkon me lapsëm hajtë se miro. Me bo kesi shumë let, po me bo një t'vish diro. Foli me zot i thon pun keq. I kom low load për pak le keq. I bon e di që sën thon dreq që thon. Po ka një erë po midhe me dalë pi vetës di qa dreq. I kom jo mund me po mirë. Mirës të i tirë. Tridëm po tishe me vlerësu në rësirë. Ka zon ku jena na tash, a jena na bashk. Kisha pos shef na mos me mejt për mas. Shumë u rejti që për njoni tjetri nim. Se veç kur shojm kesh tjetri në knacinim. U rejti në jo dash din me vlo. Me ndohë për armic, për armic sa drejt që i ka. Që me syt mirë së mënë me na po. Ta shumë momenti mi u kalzu së mënë me ndo. Come on, come on. That's just the way it is. Things will never be the same. That's just the way it is. Oh yeah. Hear me. Oh, come on. That's just the way it is. Things will never be the same. Yeah. Oh yeah. That's just the way it is. Oh yeah. Nuk shon ndryshime. Plot njerëz me para gjykime. Kjo është arsyja pse unë po merrem me shkrime. Qata mikrofoni thom se në majnë time. Duhem para syve e qohem ma shpine. Qa u bu me kejt botën kështu. Njerëz të mos qerre mi këqyrë zukën kështu. Do të më dollë di kush me si rotën këtu. Syri qa folim për fem në këti veni e këni nga ka motrën këtu. Jo që jo me durkimi maj mirë që mënë me mos. Që këtu poki shqiptar as revolucionar. Po pime e beshëm këm që veç mirat mi mor. Ako na një që ftyrë në zbor. Tash ne kem votin mejt. Për bora tjerë me rapot tropin. Qa bëna mom ropa ta kalzoj shkokin. Artistat e stros nojnë veç për klopin. Si kur me konqora para senev që jenë të ndohë. Po mësuhon njerëz me trens me para ty në që jam në shkollë. Nuk po di mo qa me thonë një mdollë. Me shpresin që bëhet mirë, i sholla ndollë. Come on, come on. That's just the way it is. Things will never be the same. That's just the way it is. Oh yeah. Make a change. It's time for us as a people to start making some changes. Let's change the way we eat. Let's change the way we live. And let's change the way we treat each other. You see, the old way wasn't working, so it's on us to do what we gotta do to survive. Nuk shon ndryshime. Plot njerëz do kan as buk. Arsyja që e merr hekri në kuk. Dele qarkullon në përrug. Tundit në përzore bë menimin e arsyshu me të zhduk. Tu prit jeta ti me marr farkthese. Lodhë tu prit janis dele shetkese. Puna buhet edhe ma komplekse. I rëthumbi policis mi i grëthimi s'ko kur farsh frese. Së shi se ka një blogin.